Arton Jashari është njëri nga kandidatet e parë që ju nënshtrua testit elektronik duke e përfunduar atë me sukses. Si pas ti, kjo mënyre testimit është shumë më e lehtë, më e shpejt dhe më efikase. Po ndjena shumë i lumtur, do me thonë testi nuk u konë shumë i shtirë, pak e emocione kam boha më nuk u konë edhe ajë si shtirë, so e kam para me nu, u konë shumë i lehtë, e vetë një mënyrë që ka ndryshu u konë njëra elektronike, apo qosja u konë shumë e njajshme, pytjot jenë konë njajshme, për një kandidat i cili është përgatitur, u konë shumë i lehtë. Ministri Infrastrukturës dhe Transportit Paleka ndoqi nga afër formën e testimit elektronik, me që rast ta se janë të angazhuar që kandidatve të ofrojnë standarde evropiane të testimit. Unë i falemderoj gjithë ata që kanë punuar në këtë drejtim, që sot kemi bashkarisht dhe t'japim një të mirë këtyre kandidatve, një standard që ka Evropa që ka filluar në kohë, dhe t'ju themi qytetarve që këtu jemi për të krijuar kritere që shkojnë në siguri të vozitëve, por edhe qytetarve. Menaxheri i projektit Naim Kelmendi tha se sistemi do të shtrihet në të gjithë territorin e Kosovës dhe nëse ka ndonjë lëshim do ta përmirësojnë. Projekti ka kaluar nëpër disa faza. Faza e parë ka qenë, domethënë, përgatitja e aplikacionit, tani jemi në fazën e dytë, faza pilot. Ministrët që do të bojnë testim real për këta kandidat. Pasi që të shohë se qka përndodhë me projektin si me thonë, nëse eventualisht ka nevoj për përmjësime të radhës, atër ato do të izbatojnë dhe pastaj do të shtrijet në gjithë Kosovën. Projekti testimit të kandidatve në mënyrë elektronike ka nisur në vitin 2017, ndërsa sot u testuan për erë të parë kandidatët, të cilet përmes një aplikacioni në mënyrë elektronike pas përfundimit të testit marrin rezultatin nga sistemi.